U emocionova dje kur ula nga ora 3 mëngjesit me Aurelin edhe me Endrin edhe me Alertin dhe u habita kur mora vesh që mesatarja e Aurelit ishte 9.6, se në përgjithësi çunat janë çik problematik për të pas mesatare të lartë. Dhe thash për çfarë do studiosh? Tha për veterinari. Veterinari, çdo bësh ti me lopë do merresh tash. Më pëlqen tha. Më pëlqen tha. Tash e ke vendosur? Nuk e ka vendosur tha. Sepse kam 8 vjet tha që e mendoj. E pra ne kemi nevojë, siç mendon Aureli për të ardhmen e tij që para 8 vjetëve dhe në partitë politike nuk duhet mendojmë për 8 vjet. Duhet mendojmë për më shumë. Duhet mendojmë për shekuj, për të mbjellur besimin dhe forcën tek ju, që ju ta mbjellni tek fëmijët tuaj e kështu me radhë, sepse vetëm kështu ne mund ta mbajmë në këmbë vendin ton dhe shtetin ton.